Përshëndetje Miq, me mua sot në programin Histori Frymëzuese është aktorja dhe regjisorja Milihate Qena. Përshëndetje Mili. Përshëndetje. Mendova që po vjen me shall, ko shalli? Shallin e baj veç kur t'jam e dëshunume. Në raste tjera e heq. Atëherë, po kalojmë te palto, pra. Hajde, pra. Një fëmni me një palto historike. Po, në të vërtet, një palto e kom pas, qatë historike dhe mos kom pas palto. Kështu është puna paltos, një palto të cilën na kem qenë 9000 në shpi, edhe atë palto e kem bajt gjenerat mas gjenerate. Edhe njerë orët e fizikulturës dilëshim jashtë në borë dhe lujshim disa lojna, e unë e kom haru paltën me një pëmë aty. Hymë në orë edhe mu ka kujtu paltë edhe u qova. Po pa e vetë profesorin, po, kur që dolla, kur po vi me paltën dorë, profesori tha, ku shkove? Thash, po paltën e kom haru jashtë. A i qatë palton historike, thash po me që është historike, nga i ta me marë, thash se është antike, të gjitha gjeneratat e kanë bajtë. Edhe e kështu ka metë një farë legjende për qatë palton. Për te paltos, që shë zbulove dashnin për teatrin, sa vjetë që ki qenë atë kujtuva taj momente? Ndova dashnin për që të rëkon për nejse, për teatrin për mbeta, po. Po, kalojme edhe tajo dashnin atë jetë, mandi. Po, në munges të dashurive tjera, e kom gjetë dashurin e teatrit, e cilja se më ka trahtu asë njëherë, adin se njerëzit tjerë më kanë dashtë, më kanë lënë, kështu kanë qenë dashurit po fatë, po me që ndoshta, edhe unë e kom dashtë teatrin pak ma shumë se krejt tjerat, edhe jëm lidhë me teatrin po kushte, asë njerë s'kom kërku me ma këthyja të dashuni, teatri, po jam zhytë me kretë qenjën time në teatr, në kukula, në të vërtet në teatrin e kukulave. Teatrin e kukulave e du ma shumë. Mendoj që është teatri ma i mirë në botë, sepse ka punë me simbole, me kukula është vetë vetiu simboli artit, dhe asnjëherë së mund tjetë aqë banalë sa mund tjetë nga njëherë. Aktori i dopt, të zamë, në skenë. Rokëtimi ujë, që shki arë direkto? Që shki mujtë me sfidu kohën edhe me qëndru me metë kja që e? Unë në fillim e kom regjistru rusishtën dhe në ndërkohë është shpalë një konkurs për Akademin e Teatrit në Beograd dhe unë nga Kureshtja, hajtë ashtë po, po shkoj po këqyri që po bëhet. Edhe zdia për fata, për të mira, për të keshë, më pranun. Edhe më ndej mbeta në teatr, mbeta në të vërtet, në teatr s'kom punu, po sa kom arë prej akademis, nuk kom punu në teatr, sepse se më kanë pranun, se dere sa kisha studiu në atje 4 vjetë, kishin dalësh 2 generata që prej shkollës të lartë pedagogjike dhe drejtori më tha s'kem nevoj për ty. Thash po e kom marrë bursën 4 vjetë për jush. Thash është me rëndësi bursa, në qovë se donë, tha rri po nevoj s'kem. Thash jo, masë s'keni nevoj, ditën e mirë, dolla. Thash në gjithë derin dhe, thash asë derin 5, ditën e mirë, qa që ka qenë. Kontaktim me teatrin. A ka qenë kjo përplasja ma e madhe? Jo, ka nëndodhe dhe përplasje tjera. Në të vërtet, unë me përplasje kom fillu dhe përplasje të së më kanë lëshu asë njëherë, së më kanë anashkallu asë njëherë. Ndoshta për fatë, ndoshta për fatë keqë ti. Po, me gjithat, njeri ju, kur të rëzohet, e merë një forcë, ose për kulje shkrejt, ose e merë forcën për me shkumë atë tje.
Edhe unë, si jëmë bështetë shumë, asën rëthana, asën njerëzës. Ku e ke gjithë këtë forcë? A ke pas na i dollë që du me mbri këto, du mu bu si ajë? Si jo, kjo, i dollës kom pas. Unë në të vërtetë kom lexu shumë, edhe kom qenë gjithmonë në botën e librit, kështu që ty vlerësu jashtëzakonisht shkrimtarë shumë, asnjëherë s'kom pas guxim me shkru vetë diçka. Mendoj që duhet këtë njeri ju... A s'ke pas guxim me shkru, a nuk e pas guxim me i publiku ato që ke shkru? Jo, edhe ato që i shkru nga njerë, pak kur të mvinë me i grisi, kështu që besoj që s'lovë mas veti kur gjo, budalakina, sepse... A nuk i dikan të besu shumë ku i mjallon, apo nuk të një? Jo, mendoj që ka shumë shkrimtar të mirë në botë edhe shumë njerës që shkrujnë më mirë se unë, nuk besoj që se cili duhet me shkru. Zbesoj që se cili. Asë se cili me bosh, faqë asë se cili me ljujtë. Se cili mendoj që duhet me gjithë vetën aty, ku është ma i miri, ma i domozdoshme, ma i frytëshme. Me shkru, veç sa për mi mush letrat e barda, mendoj që është mkatë edhe ndaj letrës, edhe ndaj lexuesit, edhe sepse duhet të ketë njeri ju respekt ndaj vetë vetës, mas pari. Qehovi e ka jashtëzakonisht një fjalit mirë, thotë, si janë pa talent ata që nuk shkrujnë, po ata që shkrujnë e zdinë me mshefate, dojnë pa tjetër me publiku, dojnë ma... Unë... A ta ka vërtetu që huvi këtë, apo je njësë prej kësaj? Unë jam njësë prej kësaj, edhe i respektoj njerëzit, jashtëzakonisht, mendoj që e di me pa vetën ku jam, besoj që i vlerësoj gjanat real, dhe nuk mendoj që, po, ka shumë veprat mira, edhe kur ka gjitha to, jo në gjitha to veprat mira, jo në gjitha ta poetë mirë, prej të cilve mundesh me u frymzu, për me bo një artë tjetër. Kusht ka të frymzu ma shumë, cili prej të në? Prej shkrimtare, po me danë. Po kryesisht i kom lexu, me që e kom studiu rusishtën, kom lexu shumë literaturë ruse, sepse mendoj që gjithmonë duhet naturisht pa i anashkallu asë njëherë shkrimtarët tonë. Unë i du shkrimtarët tanë, i du rilindasit, i du edhe shkrimtarët tanë që shkrujnë për fëmi, kom shumë veprat të tyre që i kom dramatizu dhe që i kom vu në skenë. Rifat Kukaj, Agim Deva, Gani Gjafoli, mëndej Arifi, Arif Demoli, edhe Hajruj Qinako, shumë të tjerë, po mendoj prej shkrimtarve që kanë shkru për të mive Bikikaj, edhe që më pëlqenë mu, që më kanë frimzumve veprat të tyre dhe kom pas dëshirë me i pa dhe në skenë, thmit. Mi ofru në një farë njëre me qenë ma tafërt. Edhe gjithmonë kanë dalë të suksesme. Po, normal, unë aqësa kom pas mundësi, sepse mendoj që për këthimi, sa do që tjeti mirë, prap humbë mjaftë nga originali. Asni herë, asni për këthys, së mund të për këthej veprën ashtu qyshe ka shkryt shkrimtari. Së mundet me qenë valet e njejta, kur aje ka shkryt një fjallë, qka kanë di, qëfar në ljenja, qëfar, edhe krejta to me të përqjel me fjallë, sa do që ta ketë fjallorin e pasur, prapë se prapë mendoj që nuk mundet. Pra ndaj në që ose njeri u donë me vlerësu një shkrimtarë, ose me shiju, ashtu, qyshër, u jenë duesh me marë prej burimit gjithmonë, jo prej këty në vëshisheve që ta binë në plastik. Gjatë gjithë këti rukëtimi, gjithë këtë përvojën të atër, sa shpesht të shkujtu aja përvoja jote e parë, paracitja jote e parë në shtrime me muharemin, me atë kofën, me ujë? Shpesht mu ka kujtu edhe ndoshta
qaj fakt ka qenë diçka që mu më ka pengu, që s'kom vujtë shumë basë skenës, sepse në start, në hapat e parë, vlauja më ka prej gjojtë kështu, është shumë i prirun për me hendikepu në fillim. Jo për një diçka të keqe, po ty e ditë që kjo punë është jashtëzakonisht e ndihshme, jashtëzakonisht e kërkon njeriu komplet. Edhe ty më njoftë mu, ka mendu që kom me pas shumë të lashe në jetë me këtë profesion. Edhe s'ka gabu, të lashe kom pas gjithmonë. Mirë po, deri sa e më përcaktu për teatrin e kukullave. Kur ju më përcaktu për teatrin e kukullave, aty ju kom gjithë vetën edhe asni vështirësis mu ka doktorant. Edhe gjithmonë, me lehtësi kom të i kalu pengesat që të shumë ta kanë qenë. Sepse, mas pari, shoqënia jonë sështë fare e interesume për këtë lloj teatri, ose ndoshta për asnjë lloj teatri, sepse teatr vetë bojnë në për parlamente, në për rrugë, gjithkun kem teatr, kështu që mendoj që teatri është në një kësi shoqërie, është i tepërt, sepse teatr kem në rrugë, kem kafene, kem në parlament, kem gjithkun ma shumë se sa në skenë. Edhe skena tash mbetet një alternativë, jo qaqë atraktive, sa ka qenë dikur. Sa ka qenë dikur, kur njerëzit mendoj që në të gjitha periudat ka njerëz që aktrojnë edhe njetë, mirë po tash, po më duke që është më shumë e shprehun ajo. Po thua që e ke gjithë vitën, gradualisht e ke gjithë vitën teatrin e kukullave. Po. Cila është veçoria më e rëndësishme për një aktore të teatrit kukullave? Teatri kukullave, aktoria e teatrit kukullave pos aftësit tjera që i ka aktori, me pas dikcion të pastër, me pas prirje për muzikë, për ngjyra, për skenografi, për krejt ato, duhet mi pas një aktor. Mirë po, aktori i teatrit kukullave është më specifik, sepse aktori i teatrit kukullave e ka një mision të vetin që duhet me ngjallë një cukël, një objekt të pa jetë. Pra, kjo, hajde, mos të bona shumë e madhe me thonë që veç Zoti ka mundësi me dhonë shpirt dikuj, pra edhe aktori i teatrit kukullave jep shpirt një objekti vdekur, një cukle, një druni, një draseni. Pra ndej, mendoj që është specifik edhe që ka jashtëzakonisht rol transition. Vetë vetë ju, teatri kukullave është teatr që e ka në veti, e ngërthenën veti humorin, satiren, edhe asë njëherë së mundët me qenë bajatë, së mundët me qenë, gjithmonë është interesant. Sepse edhe shikusi ndaj një kërpe që delë, ndaj një cukle që delë, nuk ka ndoshta ambicje me pa diçka tjerë zakonshme. Pra ndaj gjdo lëbizja, gjdo fjallë që e qëtë, është vetë vetë ju atraktive. Kështu që gjithmonë është e kapshme, jo vetëm për fëmi, po dhe natyrisht në skemë teatr të kukullave të përtriturën, po në botë ka dhe është shumë i shikushëm ai teatr. The që është shumë rëndësi një cukle me i dhonë jetë, a ka qenë kjo, a është kjo pika jote ma e fort si aktore, apo ka diçka për tekse? Me i dhonë jetë, diçka fitë që nuk ka jetë, mendoj që është e magjishme. Po unë ma te për jam regjisore, sesa aktore e teatrit të kukullave, që kësha dashtë shumë me qenë, mirë po në këtore thana s'kom pas mundësi, sepse është dashtë vetë me qenë, mi përcjellë shfaqet aktorët edhe nga njëherë kur të luj, ose e zavensoj dikon, ose rëthanat që shionë më duhet me dalë në skenë, nuk jam qaqe mirë. Mendoj që s'jam qaqe mirë në teatrin e kukullave, sa në teatrin e gjallë, sepse teatri kështu me aktorët gjallë është maj letë. Vetë dalë në skenë edhe... Po për mu është, jo, aqë interesant, jo.
Cilin rol e kishe vequ në teatrin e gjallë? Që ty të ka fle, që ti e ndi mirë, që ty unë të shpështat? Pa, kom lujt në teatr, po ato role që i kom lujt kanë qenë kryesisht role kryesore edhe kanë qenë role më shumë të antikës. Kështu që mendoj që më flenë më të për antika, unë e du antikën. Po në film? E du vargun, e du atë dafrungën pasurin e fjallorit në antikë dhe mu më pëlqenë, flenë më shumë. Me gjithë që aktorët këta generata re me shumë përtes i kyqen atynve teksteve, sepse ose si janë interesant për ta zdi, ndoshta janë pak më të vështirë. Po në film? A, në film, drejtën mi thanë unë, në filmin nuk e du qa shumë, sepse mendoj që është krejtë bosh gati për një skenë, është i coptum, duesh me bartë emocionin prej një skene, stop, mas një avë dite vazhdanë që aty ku e ke lanë, është copa-copa, është i grimcum, nuk ka tansi. Tansin mande e shenë në film, që mu për veti së më shkakton knaci, për kundrazi më shkakton stres të madhë, trauma të mdoja, ato ndërpremje, ato ta më në bosh gati, ki emocionin krejt, a i kërset një drita, ti a thot, stop, duhet me prit pak dhe sa të regulojmë drita, mendoj që është e copëdzume, së mund është me dhonë krejt ato që ka dhonë, mendoj ka shumë poza në film, shumë situata që të kurdisën, situata të regullume, shiko këtu, shiko atje, shiko këtu, hajde të tash qite një lot, hajde të pishë. Po me dhej, krejta jo nuk ka natyrë shmëri, e do të duhet kishte, si do mos se filmi i qetë krejt të metat, duhet krejt qatë emocion ti me pas, ajo emocion duhet mu tërfishu, a katërfishu në krasim me teatr, kur e ki kontinuitet. Në teatr, me cilin aktor jenë ti ma mirë në skin, apo dhe regjisor, bashkëpunem? Me ata aktor që kësha pas dëshirë me lujtë, së më kara shumë me lujtë. Me kam, për shembol? Për shembol, nuk po thomë se po shpresoj që kom me lujtë, edhe me ata që e kom një farë afërsie, me ndoj, që zdo me thonë gjithmonë, mund është me qenë me diken e ofërt shumë në jetë, po në skenë nuk funksionon ajo. Unë kryesisht, se s'kom lujtë me gjeneratën temë, kryesisht kom lujtë me gjeneratën të reja. Po prej gjeneratës të ndë, me kanë kështë të ashtë me lujtë, pra? Prej gjeneratës teme, s'muj me lujtë se jënë shku krejtë nga dynje. A ki pengë? Po, që kom pas dëshirë shumë me lujtë me Begollin në skenë, po në film kom lujtë, po jo në teatr. Edhe gjithmonë i thajshë, hajde të lujtë në teatr, bashkë se e di që në film jeti maj mirë, se ato e donë kamera. A i ki para me ndu në e rol me Begollin, apo qka do që të kishë? Qka do që të kisha lujtë, kisha lujtë më mirë saj. Në teatr po. S'po dëshoj. Në film jo, sepse aji ka qeni bukurosh që nga do që të qetë dritën edhe kamerën, kamera ka dasht ato, thojnë për diken që du këtë gjithmonë bukur edhe që mundet me reflektuat të mrendshmen në kamerë, thojnë e donë kamera. Unë nuk mendoj që mu më donë shumë kamera, kështu që se du asunë kamerën shumë. E du teatrin ma shumë. E prekrit lojeve teatrin e kukullave. Mendoj që është e magjishme, musmu edhe shumë shpesh ju thomë aktorve, se kom shumë aktor të bukur, aktore të bukra, ju kërkoj falje, thomë, më falje që përëm shefi mas perdeve, se unë
nuk më pëlqen ai teatr ku shihet aktorit i ulujt me kukulla. Ka, edhe ta, ka edhe shfaqe të tilla ku shihen. Po mu së më pëlqen, kisha pas dëshirë mi besu qësaj magjie, qësaj kukulle. Sepse kur kom qenë e vogël, e kom pa një shfaqe me kukulla, edhe rastësisht e kom pa dorën e aktorit. Edhe ma ka prish krejt iluzionin. Pra s'kom qëtë me mu pa as dorë, as koma, as krytas e aktorit, kom që mu më shef aktori, edhe me qenë diqka e magjishme, një ngjallja e diqkafit, një elementi del edhe lunat, fluturon flutra, lullet qelin. Është një magji që mundet me e përshkru shumë mirë natyren, qeljen e një lullje mund është me bo, prej gongjës edhe me qelj ka dale, me fluturu fëmiju, me fluturu ato që s'munësh, që s'munët natyra me bo, për shambull një fëmi s'munët me fluturu, në film fluturon, në film flasin lullet, flasin zajt, flasin. Ndoshtë ata në me zveti flasin edhe kështu në jetë, në natyrë, po na si kuptojmë. Pra i bojmë për me i kuptu në shfaqet të ndryshme. Edhe mu më duket magjike ajo. Dhe ajo magji më përqjell edhe... Po sa, se shumë janë të fështira kushtet e na me punu. Shumë të fështira. Sidomos për fëmi edhe sidomos për kukula, me kukula. Mos mi krasu honoraret që i marë unë për kur të bëjë një shfaqe për fëmi edhe një regjisor që e bëjë një shfaqe për tritur. Në zdi, në basë qkafit i vlerësojnë ashtu, në basë minutajës, në basë dë vlerës shfaqës, nuk e di. Mirë po, ajo është sa 5 fishin një shfaqe për tritur. Qash, ma pak, marune. Mirë po, së më ka interesu e ku asë njëherë, edhe gjithmonë kur kom pas rast me zgjedh një shfaqe për tritur me punu ose për fëmijë, unë e kom zgjedh për fëmijë. Unë mendoj që është publiku më i mirë, më i sinqert, që nuk din me rejt, me që jam edhe vetë e tillë e sinqert, besoj shumë. Dë vetëmit me cilët muj me komuniku ashtu, pa dorëza, pa pengesa janë fëmijë. Ndështë ka prej gjithë kësaj dashnisë për teatrin, ty të karohise me formu dhe teatrin e kukullave, po dhe teatrin e Prizrenit? Jo, teatrin e kanë formu të tjerët, po mas një viti mund kanë thirë, ka qenë një profesor i Zagrebit i cili ka punu këtu, mas pari një dramaturg, një regjisor, i njoftu në studenti Pragës, Borislav Markshiq, i cili ka disa librat botume, edhe ka qenë një ndër njëzit e parë që ka punu me këtë grupë teatrit. E ata që kanë formu teatrin e kukullave, ka qenë Rabie Bajrami, iniciatore e formimit, atëherë ka punu në bëvini për kulturë. Në... Ti ke qenë pjesë kësaj? Mandej ka qenë një regjisor Ismail Umeri, i cili mu më ka thirë, me që kom punu në televizion kryesisht në programin e fëmijëve, më ka thirë ai mas një viti dhe ka thonë profesori s'po mundet vazhdimisht me qenë këtu, sepse ka udhëtu prej Zagrebit, kohë mbas kohë, mundet me ardhë mirë, po s'mund t'jetë tan kohën, dhe po kërkon dikush që kishë punu zbashku me te një asistente, më jalon ma vonë me udhëheqë teatrin. Dhe unë shkova me shumë dëshirë, unë joftova me profesorin e Zagrebit, njëherë nuk një 5 minuta së falëm asaj asë unë, veç u këqyrshim kështu si moca me minin, më ndej dikur tha, qka din ti për teatrin e kukullave, mbeti, tha shumë, unë zdi s'kom një uri shumë të mdaje për teatrin e kukullave, po e di që i kom, disa kukulla në koke, thash, mi qitë, sa më rinë këtu adin, pak mi shpërnda. E tha, a janisi me qeshe dhe u thy akulli,
Tha, po më pëlqen sepse je spirituoze dhe për teatrë të kukullave duhet pa tjetër me qenë me pas sens për humor, sepse është një element kyç i teatrit të kukullave. Edhe mandej më dhaj, më dhëzoj qëfar literaturë me lexu edhe vetë këqyrsha, me që e njohë dhe gjuhën ruse, ata kanë një teatrë të shkëqyshëm të kukullave, të cilin e ka udhëheq Obrazcov, sështë ma në mesin e gjallëve, është i njoftën në krejt botën, një regjisor jashtë zakonshëm që ka punu shfaqe dhe për të rritur me kukulla dhe për fëmijë dhe kështu që e kom hynë në atë botë dhe e kom njoftë, jom njoftu me një botë magjike që kisha pas dëshi shumë me punu deri në fund jetës. Urojmë shumë edhe na. Krahas kësaj, ti ke refuzu mirë njohjen për punën, për karrierën. Qka tjetër ke refuzu njëtë, Meli? Shumë qka kom refuzu edhe mas shumë qka kom ngajt, po getë gabime kom pasa edhe kur kom refuzu edhe kur kom ngajt mas diqka vetë. Po së më duke të po kuptim me insistu në diqka, në që ose diqka nuk shkon, ose në diqka nuk hasë në mirë kuptim, ose mirë njohjet që mi kanë dhanë, mu ka mu shpia me letra. Mendoj që është, nuk është feras, nuk është një farë vlerësimi i madhë me të dhanë letra, sepse me t'i dhonë për shembol një 5-6.000 euro e kësha bo një shfaqe, me letra që ka muj me bo, kur gjë? Jo, po na po t'blerësojmë, jo, mos më blerësojmë i kështu. Okej, mi jep një paret për një shfaqe, të bëj një shfaqe, unë s'po du mi marë për veti. Edhe, janë shumë dështë në gutë kër është në pytje, jo, veç këj teatr, për gjitha teatrët. Po, sidomos këj, po marë parasysh që kanë gojen pjotë fëmijit, ardhëmëria. Kur të vjen një qëshori, në smunë, 50 teatro mi pas të smunë shmi u dhonë, mi u pjotësu dëshirat e krejt njerëzve që kanë, që të rasin për qatë ditë. Pësa, aveç një ditë na duhet me punu për fëmi, aveç një ditë duhet me qenë të kujdeshëm për fëmi, në të vërtetë që janë të kujdeshëm heq. I qeshin në djeli, i trullavin fëmijit edhe ishtin me vizatu diqka, krejt. Diqka e pa për mu, e pa logikshme, e pa kapshme, mi qitë thmit me vizatu diqka, ose me ata për një dit, krejt aktivitetet, qka ka, qka din, qka zdin, mi shpallos qatë dit, madje, fars, i qesin thmit midis rrugë dhe ju lexojnë në ditën e një qëshorit, ju lexojnë vepra në titër djelit. Ata i bënë mu kur mos me të lexu, as kur trullavën që aty edhe ku me di sa smohën prej tyne, jo prej leximit, po prej mënyrës qësh ju ofrojnë librin edhe qësh ju ofrojnë knatësine. Ka shumë mjete atraktive tash në këtë kohë, se cili e thmi është i mbushën me teknikë, me... Prandej, unë mendoj që në këtë kohë është edhe maj nevojshëm teatri kukullave, maj nevojshëm aktori gjallë, se në shfaqet e mija nuk përdori kur asë mikrofon, asë kur gjë. Se edhe salat e teatrit kukullave nuk jonë të mdhaja, kështu që në qofë se fëmi unë mësohet me ndëgju diqka, edhe ka dëshirë me ndëgju diqka, atër është e pashmangshme me pas atë kontakt me një frimarin e aktorit të gjallë. Unë mendoj që me ko, jo që kam ju zvoglu vlera e teatrit kukullave, po kam u rrit edhe kam e qenë diqka një deficit, një artikull, së fëllim që kam ju thonë, një lëmi deficitare,
të cilën kanë po, kan me pas dëshirë, me pas të gjithë, sepse jenë bombardu prej teknikës, prej... E pas një ditë një karikaturë ku krejt njerëzit me iPhone-a, veç roboti me liber në dorë. Ndoshta ka marrë qajo kohë që edhe robotit më kam ju mërzit, robotizmi. Edhe kam e kërku diçka, për shembull unë vuj shumë pse nëse veç për dëshirën time tash s'munden me ushtyp gazetat, po unë vuj që se kom gazetën në dorë, që se kom... Unë për veti librin s'muj me lexu prej kompjuterit. Asë nuk e lexoj, unë du me pas librin në dorë, mu thelu edhe me lexu. Për mu është një botë shumë subtile, shumë e ndishme, për me mujtë kështu ullun me lexu ti, së mujtë mu koncentru. Ndoshta është qështje gjeneratash, sigurisht është qështje gjeneratash, pra ndej edhe thonjë që ekziston një hazi madhë mes gjeneratave, së mujtë mu kuptu. Unë mendoj që asë njëherë nuk i kalon asë vlera si kalon, se moda e di që ndryshohet, trendi ndryshohet, po ajo që është vlerë e vërtet, ajo mbetet gjithmonë, edhe kanë më këthy njerëzit edhe kanë më kërku teatrin edhe në qofë se e shdukin krejt, kanë më kërku si prodhimet bio tash që i kërkojnë, që shetitë në krejt pjocën edhe së mund është me gjithë një domate bashkës, një krejt i jënë të bukura nga jashtë e kur t'i qelë i njojnë plastikës, po kur farshije. Pra ndej, ka me ardhë koha, unë besoj që gjithmonë vlerat kanë me pas vendin e vetë, edhe krejt tje që është e modës, artificiale, trend, ajo kalon, është kaluse. Mbetet si klasika, si moda, si veshjet klasike, si muzika klasike, që asnjëherë nuk zbehet. Mund të mos jetë në modë për një gjenerat, po më ndej, prapë këthejet ajo. Madje këthejet në shumë fish ma vleshme. Po që se këthejemi në kohë, qka kishe ndryshu, Meli? Qka kishe bo, qka s'ki bo, ose qka... S'kishe bo, qka ki bo? Unë si shakthuja së njëherë në kohë se mjaftëm ka dalë një kohë. Jam gimet gjitha dhe me që është e pa mundur mu këthuje me përmirësu diçka. Ndështë është e sharmi jetës që kjo që e jetojmë njëherë dhe që s'kem mundësi mu këthuje me përmirësue me fshia aty me gume, mu shgalavit ato faqe. Jo, mirë, e ke shkru, e ke vujt ato kalan, vazhdan, ose sharan, ose të gjitha, edhe ramjet, edhe sukseset, edhe... Unë zdi që ka është suksesi, unë mendoj që suksesi për mu është me ndikë në cimë punë. Për mu është që jo. Në që fëse unë nuk ndikë në cimë në një punë, ka ndodhë disa herë milion shfaqet mos me kryo, ose zakonisht mos me ja fillu, sepse kur të filloj e ndini farë obligimi që duna me kryo, mirë po kom pas dëshirë të zamë për me realizu një shfaqet edhe kom mendu që sion s'kom mundësi, sion kushtet, ka pëllot vepra që më kanë met ashtu, kom mendu e s'kom mundë me realizu. A i ki peng këto vepra, apo a i ki peng? Po, unë mendoj që me që jom shumë e rehale edhe, kur më dhanë një shpërblimin për vepër jetësore, ato e kom marë se aty ka pas pare, edhe dola në pension, se kur delte na në pension, ta bojë një farë atmosfere, si me shku në atë dynje. Kështu që përshëndeten me ty dhe thash, ka dalë se herët është më përshëndet me mu, unë ende se kom bosh faqen që e kom në shpirt edhe në mendje edhe që besoj që kom me bodi kur, pra ndej, ose përshëndetni, keni durim,
kom hale me punu. Ende se kom punu atë shfaqe, edhe s'po gutna me punu se kur të punu atë shfaqe është mbyllje e diçkafit, kështu peshty pak. Sa mirë, për ty dhe për neve. E fillum bisedën me dashni. Që shikon punë me dashni? Për ka ne kishe vendosë shalën? Po s'di jam njëmon diçka shalën. Që më nimon pesh... E lidhe shalën me dashnin, okay, mas bërthe. Po, po. Zdija më nimon shalën, që më nimon për qës 5 shala, i kom gjyrat të ndryshme edhe pindroj për dit, ose për qës krejt 5 me njëherë. Zdi... Po, unë... A është dashnia që për të marrë në këtë formë? Po tjetër, unë mendoj që së cilin e marrë dashunia, ose për punën, ose për një person që o marrë me qatë punë, ose për një vepër, në lamitë ndryshme, janë dashnit e ndryshme, po gjësësi duhet me egzistu. Po, a është një farë shtytësi që të shtynë me punu. Po atë unë zbesoj që krijusit sidomos, në qofse nuk është punë rutinore që ti duhesh me qenë pjesës e një makineria, atër gjithsesi që duhet me pas dashuni. Mendoj për se cilën punë, po sidomos për punën krijuese, edhe gjithmonë duhesh me pas një njeri që ose një njeri, ose një vepër, ose një pjesë që ti të frymëzon, ti është impuls për me hecë përpara, për me. Vitin e kalum, në një festival, para një maset madhe, e ki pranu publikisht se jetë dashurum, mbas sa kohë u këtu dashnia të meli, apo? Mas shumë, se si jo mund tip që dashurumë, mbas shpesh, edhe, po, si duket, ai pompoziteti, ati pranimi ka qenë fatale dhe ka dështu krejt. Ndështë asë është mirë me pranë. Po të me thonë që je ngut, që e ki... Po, unë zakonisht ngut. A u bon e pishman? Jo, pishman s'bona, po është puna që... se nuk të kthehet ajo dashuni, ose e gjumë dopin edhe shkon dika... Ndoshta ka shku lartë në hava, në qjellë edhe kthehet. Ti po me ndonë që personi ka qenë, personi që është dashtë me prit topin, jo, ka qenë prezent atë? Jo, po? Personi që është dashtë me prit topin s'ka ditë me lujtë me to. Ndoshta lunë me gogla, s'di me qka. Mirë po, badi hava mu ma gjunë Maradona topin, unë s'di me prit atë top, as me nalë atë top. Prandej, duhet për me qenë ajo e dy anshme, duhet me qenë dy lojtarë të mirë, ose lunë të edhe i hub topat qështu. Ska lidhje. A dhe të thot që e ki refuzu lojtarin dhe rritash, apo nuk e ki gjetë lojtarin që të ka përshtatë të ime? Jo, lojtarë të mi më kanë refuzu mu, zakonishtë. Unë... ose unë s'kom ditë musil, ose... Po zakonisht, ose kom qenë shumë e hapur, e njerëzit nuk e pranojnë atë... Kanë qërë gjithmonë diçka më shtjellun, me qenë të unë s'ka kur gjithë më shtjellun. Unë i hapi gjanat edhe mendoj që është gabim, po, gabim është. Po unë jam e tillë, unë s'dum, në qofë se, jam aktore. Edhe madje më thonë që jo më aktore e mirë. Edhe kisha mujtë me artin tim, ndoshta me bodi konë për veti, me artë. Po, e së më kishka këtu knaqësi, sepse atërë së kisha qenë unë, kisha qenë diqka që i takon skenës, ose diqka që më takon mu për një gjysore, jo për mbrendësin time, jo për shpirtin tim. Pra ndej, diqka e tilë madja zvlenë, në qofë se duhna me aktrim, ose me disa trika me përvecu dikon, si përdori asë njerë. Unë shkoj
me shpirt të hapun, edhe aty ku, që thot një shkrimtare, aty ku të tjerat shkelin me taket e tyrë në elegante të hola, unë shkelin me shpirt, prandaj s'kam nevoj me lujt loj, me... edhe si du njerëzit që lujnë loj. I du njerëzit e hapun, njerëzit e sinqert. Kjo asnjëherë s'do me thanë që të tilë s'kom pas rrëdhë vetit, po ose unë s'kom ditë mu qasë, ose diçka s'ka shku. Po unë jam optimiste, unë e mendoj që gjithmonë, a dini, kur ndodh një pengesë, atër duhet me vazhdu, se rruga tjetër ndështëta s'ka pengesa, ose mas një këthese për e diçka me e mirë. Unë mendoj që ashtu. Miri, faleminderit shumë për bisedën, faleminderit që ishe sot me ne, për ne edhe për publikun të ujë. Faleminderit qofshit, ju faleminderit edhe juve që jeni që ju karon men për mu, për teatrin e Kukullave, për Dodonën, për sepse këtu është krejt jeta ime, këtu është ajo që e du mas shumë ti dhe kisha pas dëshirë sa më shumë njerëz me qenë pjesë kësaj dashunistime. Faleminderit.